Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka kërkuar nga deputetët e Kuvendit që të aprovojnë një rezolutë me të cilën do t'i kërkojë qeverisë të paraqesë kërkesën për anëtarësimin në NATO. Sipas tij, deputetët duhet të ndërmarrin vendime për të ndihmuar sigurinë e vendit. Ne mund të aprovojmë një rezolutë dhe t'i kërkojmë qeverisë që të bëjë kërkesë për anëtarësimin në NATO, ka thënë ai. Duhet të krijohet një komision parlamentar për NATO dhe një agent parlamentare për mi bind vendet skeptike që të ecin përpara, ka shtuar ai.